Të martën rifillon kampionati i kategorisë superiore. Flamurtari do të udhëtojë drejt Shkodrës ku do të ndeshet me Vllaznin Vendase. Ekipi i drejtuar nga braziliani Marcelo Troisi do të bëjë maksimumin në fushën e lojës për të arinisur mbar këtë pjesë të mbetur të kampionatit. Edhe pse ekipi është në vendin e fundit në tabelën e klasifikimit, drejtuesit e klubit premtojnë një supermerkato dimërore dhe janë shumë të bindur se Flamurtari do të shpëtojë dhe do të vijojë të jetë pjesë e Superligës shqiptare. Vetë presidenti i Flamurtarit Sinan Idrizi shpreh se po punon për të përforcuar ekipin, duke thënë se do të afrohen dy ish lojtarë të Milanit. Mësohet se njëri prej tyre është Taye Taivo, i cili ka pasur një karrierë të pasur, ku ka qenë pjesë e disa ekipeve të mëdha. Ky fundit ka mbritur në Vlorë ku po bisedon për të kaluar te Kuqezind. Nga fillimi i vitit mbrojtësi është një futbollist i lirë, pasi mbylli aventurën me finlandezët e Rops. Në të kaluarën Taivo ka luajtur me ekipe si Milani, Marseja, Rangers, Dinamo Kiev. Nigeriani do të ishte një përforcim e peshë te Flamurtari, kjo edhe për shkak të eksperiencës që ai ka. Deri më tani në këtë merkato dimërore, Flamurtari ka afruar disa lojtarë, si Bruno Lipi, Welder Costa, Florsard Malçi, Indio Oliveira dhe Elton Doku. Të martën rifillon kampionati kategori superiore, ku Kuqezind udhëtojnë drejt Shkodrës, ku do të ndeshen me Vllaznin Vendase dhe do të tentojnë të dalin me rezultat pozitiv nga kjo transfert, edhe pse vështirë.